këtë qeveria nuk e ka në agjendë, sepse ne jemi në procesin e deregullimit ekonomik, që nënkupton se gjitha e që ka qenë pronësi shtetërore përkatësisht në pronësi shoqërore, e që nuk është e lidhur me shërbimet publike, ose në nocionin e shërbimeve publike që ofrojnë qytetarëve, të takoj sektorit privat. Ne jemi të vendishëm lidhur me problemet me cilat po ballafaqohen qytetarët tanë, dhe deputetja ka plotësisht drejtë që të adresoj zgjidhjen e këtij problemi, për shkak papërgjegjësisë agjencioneve private të fluturimit, qoftë ato që janë të regjistruara në Kosovë ose në vendet e tjera, por konsiderojmë se kjo çështje nuk mund të rregullohet përmes themelimit në aviokompanie shtetërore ose publike, sepse të ne nuk kemi nocionin e pronës shtetërore si nocion që kemi rregulluar me ligj, kemi nocionin e pronës private.